Pra autoritetin dhe në parlament të përdoren si mekanizma nga njëra apo ose tjetra palë, që mund tjetë majorancë për momentin, për të kufizuar, shuar, apo ndaluar, po themi, aktet e protestës që ndërmarrin deputetet e opozitës. Unë besoj që për ato që e kanë ndjekur zhvillimin politike në vendin tonë, kanë parë shpeshherë në kohën, po themi, kur Partia Socialiste është opozitë, aktet të ndryshme proteste, po asnjëherë nuk është folur që ndryshohet rregulloria e kuvendit, ata të përjashtojnë me një muaj, dy muaj, po themi nga aktivitetet parlamentare apo nga pjesëmarrja e tyre në parlament. Logu, megjithëse mund të ketë ndryshime pra të rregullores, opozita është e vendosur që ta vazhdojë aksionin opozitar në parlament ashtu siç e kemi parë gjatë këtyre seancave? Po absolutisht, nëse mendohet, po themi që këto propozime apo këto ndryshime në rregullorin e kuvendit do zbejnë aksionin opozitar apo do sjellin, po themi, tërheqin nga aksioni opozitar, besoj që është një përllogaritje krejtësisht e gabuar sepse çështje që janë ngritur, kërcojmë që janë çështje shumë të rëndësishme, kanë të bëjnë, po themi, me mirë funksionimin e parlamentit, kanë të bëjnë me demokracinë, kanë të bëjnë me kontrollin që duhet ketë parlamenti ndaj qeverisë, dhe nuk bëhet, po themi, nuk është çështje që ka të bëjë me fatin personal të deputetëve, dhe nuk ka asnjë lloj nisme që ndërmerret në këtë drejtim, po themi që mund t'i bëjë deputetët të tërhiqen nga kërkesa që ne kemi parashtruar. Nuk mund të mendohet, po themi, që një opozit të funksionoj apo të vazhdoj funksionimin e saj normal, përsa kohë që majoranca mbetet e vendosur për mos respektuar asnjë të drejtë që kushtetuta një asaj. Para pak ditësh është dorëzuar një tjetër nisë, po nga deputetet e Partisë Socialiste, zonja Felaj, që synon, po themi, që me ligjë të hiqte të drejtën që kanë deputetet e opozitës për ngritur komisione hetimore. Sot depozitohet kjo njësë që synon t'i preja shtoja ta nga jeta dhe aktivitetet parlamentare, që besoj që majoranca po shkoj një rrug të pa precedent, një rrug po themi që nuk është ngjashme në asnjë vend, apo praktik të shtetet të bashkimit evropian, po vetëm me shtetet po themi që përdorin metoda arbitrare dhe autokratike. Kemi parë preja shtimin e deputetve të opozitës në Rusi, e kemi parë të ndodhë në Bielorusi, në Azerbajgjan apo Kazakistan, po nuk e shohim një preja shtim të tillë të ndodhë asë në Francë, asë në Gjermani, asë në Itali, apo vetë po themi ku ne synojmë të integrojmë. Po, nëse deputetet e opozitës do të përjashtohen me 30 apo 60 ditë, cila është rruga ligjore që do të ndiqni, të dialogu? E para ne vlerësojmë, sigurisht që kjo mbetet për të diskutuar, por unë besoj që këto ndryshime, personalisht e besoj që këto ndryshime janë në kundërshtim me kushtetutën e Shqipërisë, dhe sigurisht që besoj që në çonse miratohen, do t'i drejtohemi gjykatës kushtetuese për t'i shfuqizuar me urgjencë ndryshimet të tilla që synojnë, po themi, të reduktojnë apo të kufizojnë rolin e opozitës në parlament. Shikoni, është gati e pabesueshme, po themi, që sillen ndryshime të tilla, sepse çdo parti politike do duhet të mendojë që një ditë mund të gjendet ajo në të njëjtat kushte. Pra një ditë Partia Socialiste mund të jetë, po themi, në opozitë, dhe në çonse vendoset precedenti që majoranca rrallës ndryshon rregulloren dhe shton afatet, po themi, e përjashtimit, një tjetër majorancë pas një ditë do vendos të përjashtohen deputetët për një vit, për dy vite, të përjashtohen për gjatë gjithë konsiliatës mandatit. Pra është një praktikë shumë e rrezikshme kjo që, si më thënë, një majorancë të lejoj vetës të vendos masa të tilla, po themi, ndaj kolegëve të saj që janë kundërshtar apo në pozicione të tjera politike. Po, Logu, do të merrni masa konkrete përpara seancës apo do të prisni derisa të bëhen këto ndryshime në rregullore? Jo, është duke diskutuar, sigurisht që do ketë reagim, reagimi do jetë edhe institucional edhe politik, dhe sigurisht që do ketë përgjigjen ndaj këtij akti që e konsiderojmë shumë të rëndë, një akt po themi që është vërtet një atentat ndaj jetës parlamentare dhe ndaj demokracisë do të thoshë. Mendoni se do ta çojë majoranca deri në fund? Dua shpresoj që nuk do të shkojnë deri në fund kësaj çmendurie. Sigurisht ata na kanë dhënë, po themi, prova disa herë, na kanë dëshmuar disa herë që mund të shkojnë deri në fund akteve të tyre skandaloze pa precedent, apo gjithsesi në këtë rast dua të besoj që nuk do të shkojnë deri në fund, sepse realisht do ishte, po themi, një akt shumë i rënd për zhvillimin dhe funksionimin normal të jetës në parlament. Një deputet që përjashtohet 60 ditë, po themi praktikisht 60 ditë lë pa përfaqësim të gjithë qytetarët që kanë votuar atë, sepse deputeti nuk është aty thjesht dhe vetëm për veten e tij, është aty për të përfaqësuar njerëzit që e kanë zgjedhur, për të ngritur hatët e shqetësimit e tyre, për kontroluar qeverinë kështu me radhë. Pra imagjinoj që një deputet për 60 ditë të mos ketë mundësi të ushtrojë asnjë nga ato lloj funksionet, po themi, që janë njohur sipas kushtetutës dhe ligjit,
mos ketë mundësi të kryej përfaqësimin e qytetarëve që janë besuar me votë.